Nga Washingtoni, ku zhvilloi një vizitë zyrtare, kryeministri Edi Rama, gjatë konferencës me gazetar shqiptar, mbrojti vendimin e Departamentit të Shtetit për shpalljen nën grata të Berishës. Theksoi se Shtetet e Bashkuara nuk ndikohen nga asnjë faktor i jashtëm mbi këtë vendimarrje. Shpallja nën grata e Sari Berishës është merit 100% Sari Berishës. Nuk ka diskutim. Shtetet e Bashkuara thjesht e kanë konfirmuar me vendimin e tyre meritën e tij për të gjitha ato për cilat ata e kanë shpallur nën grata. Dhe të thuash që Qeveria e Shtetit Bashkuara mund të influencohet nga faktorët e jashtëm për vendimet e kësaj natyre, do të thotë faktikisht akuzosh Shtetet Bashkuara se janë një shtet pa dinjitet, pa seriozitet, pa integritet. Kryeministri i shpëtoi Gratskës së gazetarëve, të cilët e pyetën nëse Ilir Meta do të ketë fatin e Sali Berishës. Ndjen të patira janë analiza që nuk janë vështira për të bërë, mendoj unë. Kur ndjek me kujdes dinamikën, por duke qenë se Ilir Meta është në gjykim nga gjykata kushtetuese, unë nuk do doja të hyja në të gratë që më ngrite me shumë busqeshje, sepse mendoj që është koha që të lirë gratë shtetuse fjala dhe mundësia që të vendosi në vënd nderin e në përkëmbur të shtetutës. A ju shprej sigur se Partia Socialiste do t'i fitoj të 6 bashkit në datën 6 mars. Bashën e cilësoj si një humbës të math, ndërsa nuk le pa komentuar, edhe bashkëpunimin Berisha Meta. Dhe që në bashkë nuk fiton dot asgjë, asnjëherë, në asnjë rast. Kështu që siç ka humbur gjithmonë, do t'i qëndroj besnik profilit vetë që është të humbas përsëri, që nuk diskutohet. Alianca mes atyre dyve nuk është potenciale, është reale, është në veprim. Edhe do të intensifikohet në vijim sa më shumë që të përkufizohet në gjashmëria e tyre në raport me planetin. Kryeministri e cilësoi Rusinë rivale të Shqipërisë dhe Aleancës, ai nuk preferoi të quante armike, duke theksuar se ka pasur gjithmonë takime me diplomatë rusë. Ne nuk kemi absolutisht asnjë problem tonin me Rusinë. Rusia nuk është një vend armik, nuk është një vend kundështar, është një vend rival, konkurent, për arsye të njohura. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.